Që kam një ftesë, kam një ftesë dhe unë e deklaroj këtu që ata janë deputet Partisë Demokratike. Dhe vendi i tyre është në Partinë Demokratike dhe kam besim se ata do të qëndrojnë në front në Partinë Demokratike dhe frontin opozitar në përputhje me idealet dhe interesat e zgjedhësve që i kanë votuar.